Nëna nuk kishte shkuar kur në det, por unë i premtova se një ditë do ta çoja vetë. Ajo kishte kaluar gjithë jetën në fshat, mes punës, shiut dhe baltës, me duart e çara nga puna dhe zemrën plot dashuri. Çdo mëngjes zgjohej para agimit, ndiste zjarrin dhe më përcillte me një copë bukë e një lutje. Zoti të bekoft, birë. Një ditë kur e pash të lodhur, i thash: "Nën, kur të rritem, s'dole më të punosh kur." Ajo qeshi dhe tha: "Mjafton të jesh njeri i mirë, birë, ajo është mrekullia ime." Vitet kaluan. Jeta më mori larg, mes punës, lodhjes, e sakrificës, por ajo fjalë më ndiqte kudo. Ku më në fund munda, ja bleva shtëpinë që e kishte ëndërruar gjithmonë. Ja dhash çelësi me duar që më dridheshin dhe i thash: "Nën, premtimi i parë u mbajt." Por si ishte vetëm ajo. Një mëngjes, e mora për dore dhe e çova në breg të detit. Ajo ndaloi, pa valët, dhe sytë ju mbushën me lot. Tha me zë të butë: "S'kam parë kur diçka kaq të bukur." Dhe unë kuptova se gjithë mundi im, gjithë jeta ime, vlente për atë moment. Për atë buzëqeshje që s'kishte më lodhje, as frikë, vetëm paqe. Dhe ndoshta, në fund, s'ka dhuratë më të madhe se t'i kthesh nënës diçka nga dashuria që ajo na ka dhënë gjithë jetën.